pronari polaku, dhe qasaj firme, së polonisme, të në kanë kontraktua, ka arë të shtinë, vajzën e ka së mund të i kancerit, dhe ka kërku mirë kuptim, dhe rjenë kohartë, kare Ridvan Muharremi, në kërpallë të i qëtë. Kompania e Polonisë Xanto, me të cilën Ministria Tregtisë kishte lidhur marrëveshje për vojën e sheqerin, disa herë ishte arsyetuar që nuk po mund ta dërgoj mollin në Kosovë. Njëherë duke thënë se pronari e ka vojzën me kancer, e pastaj që nuk po mund ta sjellin mollin ka Serbia. Në fund, pronari polak kishte qenë edhe në Kosovë, e Ministria Rozeta Ajdarit nuk kishte reaguar fare. Detajet ekskluzive nga këto bisedime dhe rolin e Ridvan Muharremit për çështjen e vajit dhe sheqerit i ka treguar avokati Mahmud Halimi. Pas marrëveshjes për glurin, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë e kishte kontaktuar Ridvan Muharremin sërish. Kjo për t'i kërkuar që ta gjejë një kompani nga e cila ministria do të mund të blinte vaj dhe sheqer për rezerva shtetërore. Ekskluzivisht për nacionalen, detajet për kret këtë situatë i ka treguar avokati Ridit Mahmud Halimi. Si nisi gjithçka? Halimi ka insistuar se klienti i ti për rastin e vajit dhe sheqerit nuk e ka asnjë përgjegjësi. Kjo pasi ai nuk kishte qenë pjesë e negocimit dhe asë e marrëveshjes që Ministria e Tregtisë e kishte arritur me kompaninë polake Xanto. Në krejt këtë citat, po del të ketë qenë i përfshirë edhe një tjetër shqiptar, që duket të jetë bashkëpronor në kompaninë polake, e cila nuk e solli vajin dhe sheqerin. Për njerëzit që të mirë me trefimin e tim, manave, edhe t'i bjen me thët po, thët ka qenë, thët një person, një Prishtinës me emën e mbi emën, është i regjistru. Thët, të para një ajtë, për mujë është e tre, thët edhe ka qenë, ka kërku një lokal prej meje, a unë është që, mi kërë thonë që ka për dënë te, a unë me ushtru që fare të rije, për dënë me ushtru të një lokal të në. Edhe thët, i ka të regutë me të thët të tredin e manave, gjonave kushqimore, o të për kyqe dhe sheqere dhe vajën që tha ato, do të jemi bashkëpronar me një polak. Mirë, atër, e thot, mundësh me bisedu me këta zonë ministrisë, o të nga rarë kontakt në më atë të telefonë të gjithë të, edhe vazhda një bisedimet e juja, o të nëse mundi me realizu e kërkes të tjilë. Problemet nesën të shfaqeshin pas disa muajsh. Disa zyrtarë të ministrisë, të cilët avokati Halimi nuk i përmend me emra, e kishin kontaktuar Muharremin duke i thënë se molli nuk po vjen. Avokati ka treguar se si kompania polake kishte thënë që pronari e ka vajzën me kancer dhe nuk po mund të kryhet porosia. Vazh disa kohë thot, nga thonë të kushë i ministrisë, dhe dhe thot, nga ka dalë pak problem, thot, të ndë nuk të e ka ndër mund madhe, në që ka kini po, thot, nga kini ta mund madhe, kimi një kontratë në kri krejt, ka vetë me në të mund madhe, që e të ashtë e ti, me ashtë e zotani, a kini ndërvarë, dhe që ka konstitucionë, të ashtë a udhën, po këqyri, që ka mund e të bendojnë. Po të jo, thot, të shri që, thot, të kishë marë, para të rritë, thot, në e-mail, po që ka kërfuar shumë falje, e udhën, a i pronari furnizuesi, edhe ka tregu që i vajzën e ka së mund të i kancerit edhe ka kërku mirë kuptim a u tëtë dhe sa me qashtje shëndësurë të mjë të vetë. Gjithnje si pas pretendimeve të avokatit të Muharremit, vajje sheqeri planifikuaj të vinin në fund të vitit 2022, por sërish, mali nuk erdi. Sërish si pas avokatit, Ridvan Muharremi ishte kontaktuar nga dikush në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Tash, arsyeja që e kishte dhënë kompania polake, ishte që molli nuk po mund të sjellin ka Serbia, por duhet të shohin alternativa të tjera. Në dikun mëjnë në shkort, këti viti, më ka sjellë së prapë me në gjithësot, që është të mbërë, tash për në arsye që po lejën Serbia në të teritorin e dhe të mëndat e tila që shqia në mbaje shëgjeri, me të të përbes teritorin sajë. Për afët, qysh është e mundën që me shkuë përvez Bulgarisë, o do në medalë në Greqi, prej Greqis, Macedonit, Veriut, edhe me Prullave në Kosovë. Si pas avokatit, këtu të klienti ti Rid Muharremi i ja kishtë edhe një propozim, për që zyrtarët e ministrisë, si pas avokatit, në asë një moment nuk e kishin lejuar Ridvan Muharremin të përfshijet në qështjen e vajt dhe sheqerit. Kur kemi kontaktu herën tjetër, sot ja ku më donë një propozim. Zonë, ta vasesht, a u do që unë s'ko të bjeshtë këtë punas kur gjo, po për një ndimu e prapë,
Me jap një dy persona kompetent të ministrisë, më të shkojnë me durë në zhefa, me thonë në jemë rinë mani, a vëndon, që asë në stonë me ikë, kush me bretë, kush jetë tjerë, që po lypë mu dhe asë nuk po trakë. Do të edhe, po shme, u në s'kini nevojnë më në pagu shpej që shpenzime të bia, që kështu shku për këta, për drunin. Do të nuk ka shpej nga një slëri. Ja ku me dhonë propozimin, atëherë ma jep një lutën, ma jep një autorizim. Me shkrim. Të vullohësën tre ministrisë. Re që të shkoj unë në amët ministrisë edhe të parasitët dhe orëmarët të Polonisë atje, mas pari të takoj, do të të funizusit, edhe më ju garantoj që nuk krena pa mamë të i Polonije. Nuk kam shpreka një shmërisë, pa ka dhona autorizimë. Kjo nuk është e tëra. Si pas avokatit, klienti ti Muharremi kishte marrë vesh para një muaji që pronori kompanisë polake që nuk po e sillte vajin dhe sheqerin në Kosovë, kishte ardhur vetë në Prishtinë. Ai kishte njoftuar zyrtarët e ministrisë dhe sërish, Minti nuk kishte ndërmarr asnjë veprim. Para një muaji e gjysh, para të ndërru në arrestimi, do të kumë marrë vesh që pronori polaku, qasaj firmes, Polonis, me cilën kam kontraktua, ka orë në Prishtinë. Êshtë vendonë në hotel Prishtina. Ka najtë rrëtë 3 ose 4 vit. Edhe me një herë ku më lejguë ministrinë, dikën prej ministrisë, ku më thonë, obje, që në shkone i kini organet në duar t'juve. Nërmi organet e pushtetit, policim, edhe shkone e nërmi pyqje, edhe mëse lëshoni pa i krye procedurët ose ka e para burgos për shak se ju ka mashtruen. E se kolejtë po vjenë. Aso të në kërkan bo. Unë nuk mëna me shku me arrestu njës për kërkan. Aso në kitna për kërkan. Avokati Halimi ka komentuar edhe deklaratat e ministres Rozeta Hajdari, e cila në një konferencë deklaroi se s'ka informata që Ridvan Muharremi ka qenë në ndonjë kontrat apo kontraktim. Avokati tha se Ridvan Muharremi nuk ka pikur prej qiellit. Ka një bëj pa vetë që kanë mund drishullet një nga një. Zetë e manë, letë e manë, a vëtën ministri, letë sharohet, rjetë kohar. Herë, Ridvan Muharremi nuk është manë prej qiellit. A vëtën të është manë me lutje, ja ka po shërën lutjes. Ka hy me qëllimin, më të mirën, për me dhonë një kontribut vogë, nuk bërë me ministrën, nuk bërë dikush tjetër me ministrën. Është prokurori, është aje zoja vetë, a ota në t'i jafë sharimet, se për ministrin, zoti Ridvan Muharremi nuk është anonim. E pa mbarësisht se normal që ky asë nuk ka me më shku kërkut. Për pjesën e grurit, avokati Mahmud Halimi e kishte përmendur se Muharremi ka qenë më i përfshirë duke kontaktuar direkt me pronarin në një kompanije në Turqi. Si pas avokatit, klienti ti nuk ka qenë në DNI për sasin që mungante. Vlera totale e vajit e sheqerit dhe grurit që mungonte nga këtu blerje, si pas prokurorisë, është pak mbi 600.000 euro. Irfan Lipovica e Hafiz Gora po dyshohen për keqpërdorim të detyres zyrtare, kurse Ridvan Muharremi për dhënje të ndihmës.